Mirë, me gjitha të ka disa qëndrime interesante që vinë nga partia demokratike, që thonë të tërhiqet basha, i cili uh, si pas jush është karkuar nga antarësia, pra të tërhiqet si kuretar, por të tërhiqet edhe berisha? Po të ashtë i betit të të bëjnë një pytje. Mirë, kjo ka ardhur nga një, një grup shumë i voglë, në mos ga boj o tre o katër deputet, pranë zotit basha dhe nga vetë zotit basha. Dhe nga disa uh, uh, faqe uh, fake, që janë profile falcon Facebook, të cilat bëjnë këto statuset. Ta një të bëjnë një pytja unë jo. Këta deputet vetë, se këtu është kontradikta dhe këtu është absurdi me i madhë që ndodhë. Këta deputet vetë pretendojnë që në kuvëndin e djetorit, kur në kuvëndin e 1158 karigeve me 5004 delegatë ullur, këta e shkarkuan dhe e përjashtuan përjetësisht Zodin Berisha nga gjdo funksion partin demokratike dhe nga gjdo pozicion partin demokratike. Ndërkohë që në nëndë shtatorë, Zoti Basha ka përjashtuar edhe nga grupi parlamentarë. Ta një unë nuk kuptojnë nga qa duhet bëjë Zoti Basha, Zoti Berisha një hapas. Nga mbështelja që ka nga demokratët, apo nga të quaj të uritë Sali Berisha, se unë këtë nuk arrit a kuptoj. Edhepse e kanë përjashtuar me të tyre në, nga grupi parlamentarë. Edhepse e kanë përjashtuar përjetësish nga funksionet, së rishë kërkojnë që kësë do të rritë bëjë një hapas, nga kush nga 31% bështete që morin elektoratë. Kjo është një kërkes absurde dhe është për herë të parë që një minorancë e palogaritshme tenton enton të imponohet shumicës absolute, që sot përfajson Komisioni i Themelimit dhe mbështetësit e Zotit Berisha në Partinë Demokratike. Unë nuk e di se ku e gjenë kurajon politike dhe logikën politike këta individ që të venë këto loj ultimatumesh, por si që morën përgjigjen në 11 djetorë, si që morën në 18 djetorë, si që morën në 6 marsë, edhe për këtë rast do të marrin përgjigjen nga demokratët. Për këtë jam i bindur. Do të arrini të bashkoni sërish partinë demokratike edhe pas të reqarjeve në dasive... 100%. Shiko, të tjap eksperiencën personale. Unë nuk kam menduar që në gjarje do të rridhin ka shpejt pas datës 6 mars. Dhe unë hyke e personat e parë që janë surprizuar për mirë me reagimin e me të deputetve, që ishim prozotit basha, duke i kërkuar me një largimin e me dhe doreqin e ti të parevëkushme, dhe me reagimin e një pjesëve të antarëve të kryesisë të Këshillit Kombëtar që kanë dhënë dorëheqinë e larguar dhe të militantëve që kanë mbështetur zotin Basha. Ka, ka, ka ndonjë, është ndonjëri nga deputetët që ju surprizojnë më së shumti për braktisjen e menjëhershme të zot Bashës. Nuk dua të, të, të futem në emra sepse nuk dua po, të bëj diferencime, por sinqerisht unë vlerësoj gjithata këta kolegë që i dhanë fund hipokrizisë. Që edhe pse e kanë ditur që kanë qenë pjesë e një hipokrizie të madhe, i dhanë fund asaj hipokrizie që është instaluar tashmë prej tetë vite e gjysmë në Partin Demokratike që me ardhjën si kryetar të Zotit Basha, dhe që ishe këthyër në i normalitet, ku të gjithë gënjeni njëri tjetrin, të gjithë e dinin që po gënjeshin, dhe të gjithë kishin qeftë gënjeshin. Në më thënë, kjo hipokrizi ka marrë fund në datë 6 mars, kur ranë maskat, perdja per ullë, filmin baroj, dhe të gjithë kemi dalë nga kinemaja. Sot jemi të gjithë jashtë dhe kemi parë rezultatin. Këshu që muam vjen mirë, që ka padur një reagim të tilt, me një hershëm nga deputetet, por jo vetëm ata, po e të ndë nga antarë dhe kërësis, të këshillit komtarë dhe militantët. Zoti Basha, nëse ishe 13% dhe datë 6 mars, në sondajin më të fundit që është zhvilluar 2 ditë më parë, rezulton 3 dhe 4% për të më njëher. dhe njëherë. Dhe Zoti Basha është tashmë një realitet politik i cili i takon të shkuarës, shu që nëse e gjukon që kam bështetës, se ne nuk përja shtëm njëri, nuk kemi, ne edhe jemi majorantës, edhe kemi numrat, dhe kemi bështetjen, dhe nuk përja shtëm njëri, ne temi për kundrazi, do të garosh po, hajde futu në garë, testohu me votë, provoqje e shumicë dhe u nëse e pakic, do t'i bindesh verdiktit të shumisës.